sentime scovata tacco. Se vë takomi në emisionin ton të radhës Valder Show. Shëzoj rastin të përshëndes të gjithë shikues të televizionit, të gjithë ata të cilët na ndjekin si në Kosovë, si në trurin shqiptare, po ashtu edhe në diasporën. Pa humbur kohë, në skenë sot do të ftoj një këngëtar i cili na vjen nga fushë Kosova dhe ai është thank you.
mrekulli e vërtet. Hotelet ekskluzive me një arkitektur të veçantë ju mundëson akomodim të rehatshëm. Pas akomodimit, ju pret stafi mjekësor e gjithashtu kuzhina dhe restorantet me një shërbim superior. Sala e konferencave gjithnjë në dispozicionin tuaj. Pishina termale dhe gjysme olimpike dhe sauna. Ju pret një stafi specializuar ku do të kujdeset për të gjitha terapit gjatë gjithë kohës. Onyx Banja Pejës paraqet një ambient impresiv me resurse të cilat e bëjnë të vlerësohet si mrekulli natyrore dhe si banja më veçantë në Ballkan. Gjithashtu në dispozicionin tuaj janë edhe parku i bukur, shtegu i vrapimit dhe fusha e futbollit. 24 orë ekipi i kujdestaris. Ju mirëpresim. Objekti afarist e Jona është themeluar me të njëjtin emër në vitin 1990 me Selinë Pej. E Jona bën montimin e të gjitha llojeve të ashensorëve dhe është përfaqësues i kompanisë Sanel. Gjithashtu bën instalimin e sistemit të ngrohjeve qendrore, klimatizimit, ventilimit, sistemit të ujësjellësve, panelave solare dhe sistemit kundër zjarreve. Pa më bërko, në skenë sot do të ftoj një këngëtar i cilë në vjen nga Fushë Kosova dhe ajo është Edan Prekopuca. Mirë se vjen, Edan. Mirë se u gjeta, Valet. Edan Prekopuca është një këngëtar i cilë në vjen nga Fushë Kosova, nga vendi ku edhe anë janë, edhe e përgëzaj është një këngëtar i mrekullueshëm, një këngëtar i ri, i cili kohëve të fundit është duke punu si në projekte po ashtu edhe është aktiv në përmbrëmje të ndryshme. Edhe në herë mirë se na ke ardhur në emisionin tonë. Mirëmbrëma më sfori, Valdet, mirë si u gjeta. Faleminderit për ftesën. Unë uroj këtë emision të qelluar nga ju. Faleminderit më sfori që na përkrahën edhe këngëtarëve të ri. Faleminderit edhe për këto fjalë të mira. Emisioni Valda Show është kriju pikrisht për kësë shkasë, dhe më thonë me dhonë për kroje këngëtarëve të ri, sepse zakonisht këngëtarë të ri kanë probleme me kontaktin me media, dhe më thonë një këtë dhonë hapsin të mjaftushme për me prezentu talentin e tyre dhe me konë sa ma ofër publikit. Kështë pa unë mërku edhe në kështë adosh me zhjotë ma shumë, se me flasën pak ma vanë, qëka nga ka përgatit për fillim për shikus të televizionit tonë? Po, Valdit, për fillim, të këndojmë disa kongë me orkestrën, që më sëfori më sëharajt falenderoj edhe për këtë mundësi që jemi live këto, këtë është në bitë gjitha, edhe kemi përgatit disa kongë oriental, arabik. Ok, s'kena është për ti. Falenderit. Si të kam kërku, e vrin tonë se kam arru. A thu djeli do të me ngro, edhe në këtë prave. A thu djeli do të me ngro, edhe në këtë prave. Kënon virviri, po këndon sot në shpër mua. Shvitin t'i dhe mjë O kënon bërbëri
kisha dit se ti ke vesh rana Zamrën tam, jo si që i mrana E para ndjej, s'ki me mujt po mu Rav ki me mkerku Bu me rang, krejt kam me t'u këthy Nesër un, kam me lujt me ty Po un kam dasht, e s'kam bo hajgare Vet e lybe, e lybe a qeqare Bu me rang, krejt kam me t'u këthy Po nesër un, kam me lujt me ty Po un kam dasht, e s'kam bo hajgare Vet e lybe, e lybe a qeqare Kisha dit, et ma kish marr menja Ti po lun, oh po lun me ndjenja E para ndjej, s'ki me mujt pa mu Rath ki me mkerku Bu me rang, krejt kan me t'u këthy Nesër un, kam me lujt me ty Po un kam dasht, e s'kam bo hajgare Vet e lybe, e lybe a qeqare Bu me rang, krejt kan me t'u këthy Thank you.
Studio, qartë zakonshme, shpresoj që edhe shikuesit e televizionit ton e kanë nikit atmosferën për shtëpitë e tyre. Apo na tregon edhe në pej kushit ke fillu më morë me këndim? Unë si vogël, kam posë shep me këndu gjithmonë, po ka qenë një kohë atëherë e dim krejt, në mundësit jo, për me mujtë me shku ose më shkollu në muzikë, atëherë nuk kam posë mundësi me naqut me për shkollat muzikës ose në për hasilë, deri sa u bona vetë edhe mundoha me forësat mija. Unë e muzikën kom fillu e nga 2005-ta, edhe ashtu kom fillu mandena, kom fillu me dosma, me arengje, me prej 2007-2008-s, ashtu kom fillu e në për dosma, në për arengje, ndryshme, kështu. Edhe ta shumë mirë, po ki darës ma hengje, e do një veç, është do një faramni që po njetë edhe po shkanë edhe po performanë. Që kjo është, kur je vetë ma husë, edhe kur ki vetë besim në vetë, dhe më thonë me furësë tua, nuk e nalë asë në erë edhe ke arritë me investua dhe me orë deri sot ku je këto. A je ty punu në e projekt që tash? Projekt diçka nuk kom në erë, e kom dërmend me bo një kongë timen, me në fëndi ka ardha jo. Hajtë se e bane me neve më stanin. Kismet me ty gjithmonë, gjithmonë me ty une. Nuk kom sore vata thonë edhe në San Valdet se une shushiri edhe pse jemi një vendit, une jëm rrit me ty. Jëm rrit me ty, në kështë qenë gjithmonë një ndërata që më kanë pëlqyvi në pëlqimet mija, edhe kërë më thire, kërë më bërë në ftesën, beso që jo mardhë pas një pritesës, pas një dyshema të heqë, që të është ndërë me konë mësaferi yti. Une jëmë shumë krenor që jëmë sëtë të këto, edhe e vlerësaj. Shumë e vlerësoj edhe të falem dërëj, tash mësë të përsërisëm një qenërë, po e vlenë me përsëritë dhe një qenërë, edhe ju thëmë gjithë atyre nëse dojnë me konë shkru një Valdetit, se Valdeti e ka shpinë edhe e ka dere në hopën gjithmonë, se gjithmonë e ka posë zemrën e mirë. Kjo e ka të regu edhe me neve dhe shikoni emisionet e Valdetit dhe atu e shifni se sa mirë është me konë të Valdeti Musafir. Falënderit për të fjallë të mira e dhanë. Qështë edhe të majrët gjitha ta talent që do më do din me performu edhe nuk kanë mundësi, s'kam pas kushte për medal para publikut, i ftoj publikisht, letëm
shkruajnë në Facebook temën apo edhe në numrin e televizionit Turve Channel, edhe do të jenë këtu. Do t'ja e për mundësi. Patjetër, mos mungoni. Këtu qenë ka më shumë nxehtë se që e ka mendu, edhe më mirë se që e ka mendu. Valdeti është ai që ja u hop derën, kështu që është na, a di pse është mirë? Pse këtë performohet live dhe kemi orkestrën e mrekullueshme, edhe është ambienti ngrohtë edhe veten e nin mirë se ki të bëjsh edhe me profesionista si që kemi na dy maestrat. Po, një duar drukitje për maestrat, i përnderoj shumë. Ok, Dan, në emisionet ta me kam më të mësë me fullë shumë se këtu kanë qef shiku së tonë ma shumë muzikë se me fullë. Apo, kanë erës për kemë qare për me galzu, a përshë ato hjekat, ato beshtërësit që kemi posë për më ardhë, se rukëtimi muzikës ka beshtërësi jashtë zakonisht në loja. Veç ata që mirën me muzike dinë, sa është e vështirë. Po, që ka pëtën me nga përfumu që tash? Po tash, do të shkojmë për derën e shikuzve, do të shkojmë pak me shot, me dy maestra tonë, kështu që e t'jallojmë. Skena për ty, Jotan. Faleminderit shumë. Lutur o migra, e hajde shoto mashallah.
turo me gra. E lui shoto lui, valen ta paguj. A lui mo i shoto lui, valen ta paguj.
që t'jo t'lage Na ju kënojna, son dhe veç me hatë Ku shë nga nga, ku shë nga djek O e da naga, ne grupin e vet Ku shë nga nga, ku shë nga djek Valte t'jarani, me sot shni me Falënderit shumë, edhe në pëndihem shumë rahat të ti, Valdet, edhe shpresoj që edhe shikus tonë po knaqen me neve, jemi të mundu me dhanat maksimumin tonë, uroj që të na pëlqejnë. Sigurisht se edhe këtë në studia në ke vonë atmosferë të jarë zakonqme, edhe shikus të tonë me sigurina për shtëpit e tyre e kanë një këtë atmosferën tonë, Kështu që të lumt të rëzojnë edhe për vokalin, je i mirë, dhe më thonë, veç vazhdo, më sunal, qysh nuk je nolë pe e fillimet, vazhdo se, dhe më thonë, je në rrugë duhur, je këngëtar i mirë, edhe mund është shumë më shumë me më rrinë. Falënderi shumë për këtu fjallë, e vlerësoj shumë këtu fjallë nga ti. Do të mundohemi, do të bujmë me punë, buhet gjithë qka, pa punë nuk ka, kështu që Uroj maspori vjetit suksese shumë edhe të qitë kolegëve dhe maspori valdetit që përnaj mënson këtë. Falëndirët, edhe ne të urojmë shumë suksese. Në knove tash dishka muzikë ritmike, në kebo një atmosferë shumë mirë, kem qef me një nëj balot pak ma të letë që është përnaj këna në dhe tu. Pa tjetër valdetë. Unë e besej që i balodat të më shkujnë edhe ma shumë. Okej, s'kina është për ti. Prej kur i ke mos të posh E me lot një amon
se veç një herë në jetë ke pas për mu dashni. O të fret zemrat kthehesh për sëri. Se t'kam dasht ma shumë se vete, e kanë dit krejt e kanë dit. E ta kisha fal krejt jetën, ti e di shumë mirë o shpirt. Se kjo dera zemrës kur su mbyll për ty. Se dashnia jetës vodu, vodu me mu këty. A kthesh, dashnia kthesh, me pa nga për malin te. Andjesh, me vra ma mirë andjesh, plumi e të djetë kë fundit. A kthesh, dashni a kthesh. Se po des nga mali me të vati. Nëse një minut në jetë ke pas një pik me shirë, du me të vaje me të thonë a je mirë. Se t'kam dasht ma shumë se vetën, e kanë dit krejt e kanë dit. E ta kisha fal krejt jetën, ti e di shumë mirë o shpirt. Se kjo dera zemrës kur su mbyll për ty. Se dashnia jetës podu, podu me mu këthy. A kthesh, dashnia kthesh. Akthesh, me mba nga për malin tim. Andjesh, me vra ma mirë andjesh, plumi e dre djetë kë kur kam pas lumturi.
dashuri, unë i erë këzova një pramver. Letë e vdes në këtë behar, pini shoktimi, po t'i qërsi në transjar, s'ko po dashuri. Letë e vdes në këtë behar, pini o shoktimi, po t'i qërsi në transjar, s'ko po dashuri. Aja vajdo shumë, a vajdo, vajdo. E kur su ba edhe i vjesh që se kam vesht edhe i shio si stui me dy vjallu dam e kur su ba letë vdes në këtë behar pini shok të mi po ti që msi letë rasjar s'ka më dë Letë e vdes në këtë behar, pini o shok të mi Po di që msi letë rasjar, s'ko më dë shuri
Një mrekulli e vërtet. Hotelet ekskluzive me një arkitektur të veçant ju mundëson akomodim të rehatshëm. Pas akomodimit, ju pret stafi mjekësor e gjithashtu kuzhina dhe restorantet me një shërbim superior. Sala e konferencave gjithnjë në dispozicionin tuaj. Pishina termale dhe gjysme olimpike dhe sauna. Ju pret një stafi specializuar ku do të kujdeset për të gjitha terapit gjatë gjithë kohës. Onyx, banja pejës, paraqet një ambient impresiv me resurset të cilat e bëjnë të vlerësohet si mrekulli natyrore dhe si banja më veçantë në Ballkan. Gjithashtu në dispozicionin tuaj janë edhe parku i bukur, shtegu i vrapimit dhe fusha e futbollit. 24 orë ekipi i kujdestaris. Ju mirëpresim. Subjekti afarist Eunam është themeluar me të njëjtin emër në vitin 1990 me Selinë Pej. Euna bën montimin e të gjitha llojeve të ashensorëve dhe është përfaqësues i kompanisë Sanel. Gjithashtu bën instalimin e sistemit të ngrohjeve qendrore, klimatizimit, ventilimit, sistemit të ujësjellësve, panelave solare dhe sistemit kundër zjarreve. Lëmë të goja. Faleminderit shumë, faleminderit edhe prej teje për ftesën, për të gjitha. Ke qenë i mrekullueshëm. Me siguri edhe shikuesit e tanë janë ndarë të kënaqshëm me performancën tënde. Shpresoj gjithçysh se na ke krijuar një atmosferë të jashtëzakonshme, edhe ke performuar disa lloje të këngëve, domethënë edhe ritmike, edhe balada, edhe i ke performuar gjithë mirë. E donë të falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Unë të uroj shumë suksese të ardhmen. Veç vazhdo emocional se mirë jenë rrugë të mirë. Faleminderit shumë edhe herë për këto fjalë të mira nga te Valdet. Unë të falenderoj shumë edhe një herë për mundësinë. Jemi mundu për ata që jemi ardhë këtu. Uroj që ti pëlqejmë edhe shikuesve tu. Po ashtu deshta për fund të uroj edhe për televizionin, ju uroj suksese, edhe mos e ndroni programin, se është televizioni më i mirë për muzikë të gjitha llojeve. Faleminderit shumë ty. Faleminderit edhe teje, faleminderit shumë. Çfarë dora? Shikues të nderuar të televizionit Turbo Channel, e falenderojm edhe një herë këngëtarin mjaft të mirë Edan Prekopuca. Ne i dëshirojm suksese të shumta në karrierën artistike. Pra, i erdhe edhe fundi emisionit ton të sotëm. Me këngën e Hasan Agës, unë ju dëshiroj natën e mirë dhe miru pafshëm në emisionet tona të radhës. Gjerdeke Po i shri flok Ona i pas kargue Në në stokes Shkoje i kakën Thu
në bojë, me të fona e me kanga tare, me shilet nusen ja ka në kruve, asa naga vonër zdonë me shkuve, doje miq me zojnë e ka në shuve, se nuk flet nusja ju ka drejtue. As von dokem, a qes pa kam fru. Vetëm e lëne, për s'ke i borët,